Nderuar zonja dhe zotrinj, kryetare dhe antar shoqatash, ardashës edhe miq të komunitetit shqiptar në Michigan, unë ju uroj mirëseardhjen në këtë aktivitet kulturor, në këtë event kaq shumë të rëndësishëm për letërsinë shqiptare, për artin shqiptar, po mbi të gjitha për artin këtu në diasporë, që është kaq shumë e vështirë të mbash gjallë gjuhën, kulturën, traditat dhe ta shpërndash atë mes miq edhe mes patriotëve të tu, mes adhetarëve të tu. Dua të falenderoj në emër të shoqatës Malësia e Madhe këtu në Michigan, profesorin, profesor Dr. Pashko Camaj, i cili na besoi që ne të organizojmë këtë event sot. Faleminderit për besimin edhe faleminderit për mundësinë që na dhe që ne të shijojmë një vepër të mirë. E kam lexuar librin e Dr. Pashko Camajt, edhe e kam shijuar jo vetëm si njeri i skenës, jo vetëm si gazetare, po e kam shijuar si një lexuese, edhe me atë modestinë time për të shijuar një vepër të mirë artistike, di të them që kam marrë një satisfaksion të jashtëzakonshëm. Kam parë realitetin e prindërve tanë, kam parë realitetin e gjyshërve tanë, pa dashur të futem më tepër në detajet të kësaj vepre letrare, por dua ta them me bindje që të gjithë ne këtu e njohim një tonë në jetën tonë, e njohim një mark në jetën tonë, apo akoma më keq kemi qenë ne në vend të tyre. Dua të falenderoj edhe një herë shoqatën adhetare Malësia e Madhe këtu në Michigan, që për herën e disat tashmë u bë që mbështet artistët, mbështet njerëzit që e duan artin, mbështet njerëzit që punojnë fort për të bërë qëllime sublime, për të pasur gjuhën e bukur shqipe në mes të Amerikës. Faleminderit edhe një herë. Do doja të ftoja zotin Toni Gojçaj, kryetari i shoqatës Malësia e Madhe këtu në Michigan, për fjalën e tij. Faleminderit. Të nderuar të pranishëm, të dashur miq, vëllezër e motra, përfaqësues të medjave, dashamirë të librit, dashamirë të autorit, dashamirë të shoqatës adhetare Malësia e Madhe, zonja dhe zotrinj. Është kënaqësi dhe nder e veçantë për mua se sot para jush dal në cilësinë e kryetarit të shoqatës adhetare Malësia e Madhe për të ju përshëndetur dhe për të juruar mirëseardhjen në këtë aktivitet të rëndësishëm kulturor e letrar, me rastin e promovimit të romanit Brenga të autorit Dr. Pashko Camaj. Në emrin tim personal, në emër të shoqatës adhetare Malësia e Madhe, gjithë antarëve të saj, si dhe në emër të gjithë juve që jeni prezent, dëshiroj që në mënyrë të veçantë të përshëndes dhe të bëj mirëseardhje në mesin ton autorit të nderuar bashkëvendasit ton në komunitetin ton, Dr. Pashko Camaj. I nderuari Dr. Camaj, mirë se keni ardhur në mesin ton. Është gjithherë nder dhe kënaqësi ku në mesin ton kemi një intelektual të çmuar sikur jeni ju vetë. Prania juaj e bën këtë ngjarje edhe më të veçantë, dhe dëshmon për dashurinë dhe respektin që keni ndaj librit, kulturës dhe fjalës së shkruar. Në mënyrë të veçantë ju falenderoj për punën dhe për kushtimin tuaj që keni lënë një kontribut të çmuar letërsisë sot. Vepra juaj nuk është thjesht një krim letrar, por një pasqyrë e ndjenjave njerëzore, e përjetimeve dhe e realiteteve që na prekin neve të gjithë. Zonja dhe zotrin, unë nuk doa me fol shumë për autorin, nuk besoj se është e nevojshme një prezantim i gjatë, me qenë se me siguri të gjithë e njohim, prandaj as nuk do me fol shumë për ta, se jo se s'kisha me pas çka me thënë, por për ta mendoj se flet prezenca juaj dhe flasin meritat e tij dhe karriera e tij e pasur letrare dhe intelektuale. Sot jemi mbledhur këtu për promovimin e romanit Brenga, një vepër që, siç e quhen edhe vetë titulli, mbart në vetvete emocione të thella, reflektime të sinqerta dhe një botë të pasur shpirtërore. Ky roman fton lexuesin të mendojë, të ndjejë dhe të përjetojë bashkë me personazhet, duke bërë një vepër të rëndësishme në krijimtarinë e vetë autorit. Një falënderim të veçantë shkon edhe për shoqatën adhetare Malësia e Madhe, e cila me përkushtim dhe dashuri për kulturën, cila shumë herë me e parë edhe kësaj here e bëri të mundur organizimin e këtij promovimi. Kjo shoqat vazhdon të jetë një shtyllë e rëndësishme në ruajtjen
dhe promovimin e vlerave tona kombëtare, duke krijuar hapësira të tilla ku kultura dhe arti marrin jetë. Po ashtu dëshoj të shprehi me njohjen tonë më të sinqertë për autorin i cili ka zgjedhur pikërisht shoqatën Malësi e Madhe për të organizuar promovimin e këtij romani. Ky është një vlerësim i madh për ne, por edhe nder për shoqatën tonë të bëjmë organizimin e një promovimit të një libri të madh, të një intelektuali të madh, sikur është pra autori i këtij librit, Dr. Pashko Camaj, dhe një dëshmi e besimit ndaj punës dhe misionit të shoqatës sonë. Të dashur të pranishëm, ngjarjet e këtilla nuk janë vetëm promovime librash, por janë takime të shpirtit, ura lidhëse mes autorit dhe lexuesit, si dhe një mundësi e mirë për të forcuar identitetin ton kulturor. Ato na kujtojnë rëndësinë e fjalës së shkruar dhe fuqinë që ka ajo për të ruajtur kujtesën, për të ndërtuar mendimin dhe për të bashkuar njerëzit. Ma në fund, ju falenderoj nga zemra për pjesëmarrjen tuaj, për mbështetjen, për respektin që tregoni ndaj aktiviteteve të këtilla, për respektin që kallëzoni dhe respektin që çdo herë ndaj shoqatës Malësi e Madhe, ndaj autorëve të këtij, siç është edhe Dr. Camaj sot. Edhe një herit, Zoti Camaj të uroj suksese, me shpresë që të kemi rast që të bëjmë edhe promovime tjera në të ardhmen. Libri është atje kush ka dëshirë me marr, edhe një herit që thëru takoshim këtë rast, faleminderit për prezencën tuaj. Faleminderit Zoti Borçar. Si lexuese, kjo ishte paraprake, si lexuese e atij libri, di të them që ishte një kryevepër. Unë nuk e kam përjetuar komunizmin, nuk e kam jetuar vetë, vi nga brezi ku mendoj që jeta në Shqipëri atyre viteve ka qenë bardhëzi. Kjo na është ndikuar edhe nga kinematografia e atyre viteve, edhe nga literatura e atyre viteve. Na është prezantuar komunizmi si një eksperiencë, si një përvojë, si një jetesë e bukur, e thjesht, të gjithë bashkë edhe të barabartë, edhe kjo jo për të futur anës politike të sistemit komunist, po për të përqendruar më tepër tek ndjeshmëria e njerëzve edhe tek mënyra se si ka funksionuar jetesa në atë kohë. Sinqerisht, unë përgëzoj Dr. Camajn dhe falenderoj që na ka sjell një pasqyrë ndryshe të realitetit të atyre viteve. Ne kemi dëgjuar nga prindrit tanë, nga gjyshit tanë, personalisht flas, histori të bukura, të thëna, ose të ashtu quajtura nga presioni i vendit, presioni i sistemit, presioni i kohës. Dhe madje mbaj mend që kam dëgjuar një shprehje që gazetarët në atë kohë janë të lirë të thonë atë që ju urdhërohet. Dhe për të mos e parë komunizmin, apo jo vetëm atë pjesë të sistemit komunist në Shqipëri, por gjithë jetesën e atyre viteve ashtu siç na është servirur nga sistemi politik, ta shohim edhe në të lloj forme tjetër. Prandaj do ju sugjeroja të gjithëve ta lexoni si libër, edhe të gjenit një pjesë të shpirtit tuaj, një pjesë të eksperiencave tuaja tek ai libër. Për dhënë fjalën e saj, unë dua të ftoj tani zonjën Irena Dragoti. Fjala për ju. Romani Brenga i Dr. Pashko Camaj si trinon filozofik, faji, liria dhe fati, nga rrëfimi historik deri tek drama morale. Intuit, koherencë, pikuri letrare, apo sido që ta emërtoj aftësinë e shkrimtarit Pashko Camaj për të dëgjuar si duhet një të vërtet, përpara se ta shndërroj atë në gjuhën e shkruar, unë fillimisht do ta etiketoja si aftësi eksploruese të së panjohurës, midis ekzistencës dhe shmangjes së vetvetes. Romani Brenga i Dr. Pashko Camaj, ky trinom filozofik midis fajit, lirisë dhe fatit, zhbiron paralelisht historinë me dramën morale të dy personazheve në dy rrethana ndryshe. Camaj, ky lexues si sakt i mendjes njerëzore, pra i mendjes së njeriu të diktaturës, përcjell kujtesën si një detyrim moral ndaj atyre që shenjën e ndryshimit u avuri guximi. A mund të mendojmë mërgimin si një mur ndarës me të shkuarën? A është krim mërgimi në tendencën për të ikur një shoqërie apo ideologjie ku mungesa e lirisë është baza e saj? A përbën krim mungesa e lirisë në sisteme totalitare? A kishte zgjidhje të tjera në këtë kohë njeriu përpos dualitetit, o ikje o vuajtje? Këtë
Këto janë pyetje që më kanë munduar prej kohësh, ndoshta qysh prej viteve 90 kur mërgimi u kthye në një plag kombëtare. Por këto pyetje mu rikthyen në momenti që unë sapo hapa faqet e para të librit të romanit të doktor Pashko Camaj. Ishte pikërisht takimi i parë i autorit me Toninin. Retrospektiva e tij që më bindi se prenga e doktor Pashko Camaj vjen si përgjigje e pyetjeve ekzistenciale të një populli pa liri 45 vite. Letërsia që kam prekur pas viteve 90 dhe që trajton këto përvoja totalitare, e cila është jo e vogël, noton kryesisht midis dy poleve, dëshmi historike dhe reflektim filozofik. Në këtë këndvështrim romanin Brenga të doktor Camaj do ta klasifikoja si vepër hibride. I ka tejkaluar këto dy pole.